Në fjalën hyrëse të mbledhjes së qeverisë, kryeministri Albin Kurti informoi kabinetin e tij për darkën jo formale dhe takimet që zhvilloi për 2 ditë në Athinë. Duke përmendur deklaratën e përbashkët mbështetëse të vendeve të Ballkanit perëndimor për Ukrainën, kryeministri tregoi se çfarë foli në darkën jo formale ku mori pjesë edhe presidenti Volodymyr Zelensky. Vizitën në kryeqytetin Helen, Kurti e cilësoi avancim të raporteve me Greqinë, e cila nuk e njeh Kosovën. Dhe gjitha shtetet që aspirojnë antarësimin në BE, duhet të zbatojnë demokracinë, sundimin e ligjit, respektimin e të drejtave të njeriut dhe fqinësinë e mirë. Dhe se për fqinësi të mirë, demokratike e evropiane, është domosdoshme njohja reciproke, de jure e de facto, si dhe të drejtët e pakicave në mënyrë simetrike e si pas konventave evropiane. E referuar bisedave në takimet që pati, kryeministri tha se deeskalimi në veri praktikisht ka ndodhur. Deeskalimi në 4 komunat në veri është rezultat në njërën on i arrestimit të elementve të dhëmshëm që sulmuan policinë tonë, ushtarët e këforit dhe gazetarët, si dhe në anën tjetër i largimit të një pjese të ekstremistëve të dhëmshëm për në Serbi. Tani duhet parandaluar rieskalimi, kur s'ka protestat të dhunshme të planifikuara, të organizuara nga Beogradi zyrtar, nuk ka eskalim në veriun e Kosovës. Në mbledhjen e 156, qeveria miratoi koncept dokumentin për gjykatën administrative dhe të punës, e po ashtu koncept dokumentin për kodin e procedurës civile si plotësim i projekt kodit civil të cilin qeveria synon të miratoi në kuvend këtë vit. Po planifikojmë që brenda këti vitit i procedojmë edhe kodin civil, edhe kodin e procedurës civile, dhe sigurisht mund të pyten se pse deri tash nuk është proceduar. Ju kam treguar edhe në konferencat për mediat kaluarat, edhe në komunikimet bashkarisht që kemi pas në kuadër të takimeve në Ministrinë e Drejtësisë, që ne jemi duke punuar me deputetët e kuvendit Kosovës në mënyrë që kodi civil të mos dështoj pra kur të shkojnë kuvend. Ekzekutivi miratoi realokimin e mjeteve në vlerë 2 milion euro për 29 projekte kapitale infrastrukturore, për të cilat kanë nënshkruar memorandum Ministria e Infrastrukturës dhe Komunat. E referuar raporteve që evidentojnë shkelje dhe performancë të dobët, qeveria shkarkoi Bujar e Jupin nga pozita e drejtorit të Autoritetit të Aviacionit Civil. Në Prishtinë është inaugurë